Luka 12, duke filluar nga vargu 13 deri tek 21. Atëherë, dikush nga turma i tha: Mësues, i thuaj vëllait tim ta ndaj me mua trashëgimin. Por ai tha: Njeri, kush më vuri mua gjykatës ose ndarës për mbi ju? Pastaj u tha atyre: Kini kujdes dhe ruhuni nga lakmia, sepse jeta e njeriut nuk qëndron në mbushullinë e gjërave që zotëron. Dhe ai u tha atyre një shëmbëltyr: Tokat e një pasaniku dhan të korra të bollshme. Dhe ai arsyetonte me vete, duke thënë: Ç'të bëj? Sepse nuk kam vend ku t'i shtyje frytet e mia. Dhe tha: Këtë do bëj. Do të prish ambaret e mi dhe do të ndërtoj më të mëdhenj. Dhe atje do të mbledh të gjithë prodhimet e mia dhe të mirat e mi. Dhe do t'i them shpirtit tim, ti ke të mira të shumta e të vana për shumë vjet. Pusho, ha, pi dhe gëzo. Por Perëndia i tha: O i pamend, këtë natë shpirti yt do të kërkohet dhe ato që përgatite, kujt do të jenë? Kështu ndodh atij që grumbullon thesare për vete dhe nuk është i pasur ndaj Perëndisë. Çfarë vëm këtu re ose në shikoj, Jezusi në fakt është duke predikuar edhe këtij çunit i zinte koka. Se vllai vetë kishte nda mjenin që nuk do jepte kokë për lek. Edhe duke ditur që Jezusi mund ta zgjidhte këtë çështje, pavarësisht se Jezusi, imagjino sa do ketë qenë, për sa kohë do ketë qenë Jezusi duke folur aty. Edhe nëse neve do të lexonim më parë këtyre vargjeve, Jezusi për shembull nga vargu 4 thot prej sa nga duhet keni frikë dhe fillon edhe por ky djali mund të ketë qenë edhe për një orë që ai do ketë qenë duke folur Jezusi, pra duke predikuar, duke mësuar njerëzit atje, edhe ky që po i zinte koka pikërisht këtë çështje. Qa ka vllai s'më mu lek? Ngre dorë. Po mësues, kam një pyetje, kam një kërkesë. Dhe thosh vllajtit ti ndaj lekt me mua? Imagjino tani në një çështje të brendshme, në çështje familjare, siç është kjo, thuj që ti ndaj me mua, ta ndaj trashëgimin me mua, jo vetë. Edhe Jezusi që e fillon pikërisht me këtë, sigurisht që Jezusi për këtë gjë do jetë mërzitur, sepse është diçka që nuk i takon, por në të njëjtën kohë ai është duke folur për diçka tjetër, edhe që nuk kushton vëmendje. Për shembull, nxënësit në shkollë kurse kanë mendje fare në mësim, edhe pse mësuesja është duke folur, po i zje koka për top futbolli, për telefon, për gjërat e kohës. Kjo ndoshta është me të rritur. Mjafton ku neve mund na ketë ngec shiriti ose disku për diçka, le të digjet bëhet shkru me hi andej. Ne kemi mendjen aty. Besoj që ju nana kur vini gatuni diçka ku edhe u ka keni kujdes dhe ruhuni nga lakmia, sepse jeta e njeriut nuk qëndron në mbushullinë e gjërave që zotëron. Ting. Po mama. Vetëm me këtë, lakmia është fillimi i shumë gjërave të këqija. Lakmia do të bëj ty që të dëshirosh gjën e tjetër. Për shembull, Davidi ishte mbret, dëshiroi gjën e tjetrit, dëshiroi gruan e tjetrit, e kërkoi dhe e mori, edhe pikërisht për këtë, jo vetëm çfarë bëri, që ta mbulonte, kërkoi që të gënjente, kërkoi që të bënte vrasje. Pra, duke filluar me lakmin që vjen si një dëshirë jote që të kesh diçka në tjetrit, edhe fillon të bësh gjëra që nuk janë të perëndishme.
Më lejoni t'ju kujtoj gjithashtu sepse është shumë e rëndësishme. Perëndia neve nuk na thot të punojmë, të sigurojmë, të jemi të suksesshëm, pra në fushën, në punën tonë. Por Perëndia në të njëjtën kohë i bie këmbanës, i bie, le të themi, thërret me zë të lartë vetëm pikërisht për këtë çështje. Nuk është gabim që të vendosësh pasuri, por gabim është që ti të vendosësh besimin tënd, qëndrueshmërinë tënde, sigurinë tënde, jetën tënde tek pasuria. Ne e dim, edhe jeta e ka treguar, historia, neve mund të kemi shumë histori që mund të tregojmë, shumë njerëz që janë munduar, e stërmunduar me duke punuar, me të mira, me të keq, ka siguruar pasuri të madhe. Pastaj ka ndodhur që ata kanë vdekur. E kush i shijoi këtë? Pikërisht me këtë gjë ndodh dhe me këtë zotërinë që me historinë që Jezusi po tregon. Ai nuk mendoi asnjë gjë tjetër. Ka me shumicë, do të ndërtoj një magazin akoma më të madhe, edhe nuk do punoj më. Siç themi ne, do të dal pension para kohë. Edhe do ta shijoj jetën në maksimum. Çfarë vëmë re në këtë rast? Mirënjohjen që ai duhet të kishte ndaj Perëndisë nuk e shikojmë këtu. Vetëm me çfarë teksti neve na thot, tokat e një pasaniku dhan të korra të bollshme, dhan me bollak. Aq të bollshme ishin sepse ai do ndërtonte ambare më të mëdhenj, do të kishte mundësi që t'i mbushte plot, edhe nuk do aq shumë kishte arritur sa nuk do punonte më, vetëm do ta shijonte jetë. Gjithë secili prej nesh kur arrin diçka, a themi ne faleminderit Zotit? I themi. Edhe nëse si themi kujdes, duhet i themi. Por vini re, Perëndia në këtë rast nuk i thot asnjë gjë tjetër, por thot, oj pamand, ku e vendos ti mendjen tënde? Ku e vendos ti sigurinë tënde? Besoj që me problemet që kemi kaluar deri më tani edhe me Covidin, shumë njerëz provuan që edhe pse kishin para, kishin pasuri, arritën deri në një pikë sa nuk mund bënin dot gjë për shëndetin e tyre. Pra ti mund ta blesh sigurinë, mund të blesh pasurinë, mund të blesh, mund të kesh spitalin tënd, mund të kesh doktorët e tu, mund të kesh klinikën tënde. Por përsëri do presësh që do japi efekt ilaçi apo jo. Edhe është aq sa ti mund të bësh. Edhe shumë njerëz kanë harxhuar lek shumë, ju mund dini histori më shumë nga unë, edhe kur vjen puna kanë ndrruar jetë. Sepse aq mund të bësh ti. Dikush tha në mënyrë ironike, studimet kanë treguar që shkalla e vdekjes ose vdekshmëria që i prek njerëzit është nga 10 njerëz, të 10 njerëz vdesin. Që do të thotë, do të vi koha që do të vdesin. Është diçka që asnjëri prej nesh nuk i shmange dot. Neve jemi kalimtar në këtë tokë. Neve themi që kjo është bluzja ime, ky është telefoni im, kjo është shtëpia ime, kjo është makina ime, por ky është fëmia im. Por këto janë, ne ka dhënë Perëndia, na ka dhënë kohën, na ka dhënë që ne të kujdesemi dhe t'i administrojmë, por ne ndryshojmë vendet edhe vendosim besimin ton, mirënjohjen ton tek pasuria. Ajo çfarë neve duhet të bëjmë është që ta vendosim tek Perëndia. Neve si njerëz na pëlqen që t'i kemi gjërat në kontroll, ndaj dhe edhe marrim gjëra edhe duam që të shumë gjëra, pra të mira materiale, sa më shumë gjëra të kemi, t'i kontrollojmë ato, edhe njerëzit, edhe kjo është çfarë po ndodh sot me ne në botë. Njerëzit tani nuk po vuajnë më, ata që janë më të pasur, nuk po vuajnë më për pasuri sepse e kanë, por po vuajnë tani për kontroll. Po vuajnë
po vuajnë tani që fjala atyre të vej, të shkoj, hape rrugën, do kaloj unë. Pushati, ullu, ngriu. Kjo ka ngel. Jezusi, mbasi tregoi këtë shembulltyr, i thot dishepujve të vet, duke filluar që nga vargu 22 thot, pastaj u tha dishepujve të vet, prandaj thot, po ju them, mos u shqetësoni për jetën tuaj, çfarë do të hani, ose për trupin tuaj se çfarë do të vishni. Jeta është më shumë se ushqimi, dhe trupi më shumë se veshja. Pini re korvat, sepse ato nuk mbjellin e nuk korrin, nuk kanë as si larg as ambar, dhe Perëndia i ushqen. Sa më tepër vleni ju nga zogjt, dhe cili nga ju me shqetësimin e tij mund të zgjatë shtatin e vet qoftë edhe 1 kubit, atëherë kur nuk jeni në gjendje të bëni as atë që është më e pakta, përse shqetësoheni për të tjera? Pini re si rritën zambatët, ata nuk mundohen dhe as tjeri. Megjithatë, unë po ju them se as Salomoni në të gjithë lavdinë e vet nuk qej veshur si një nga ata. Pra, aq bukur, aq hieshi. Atëherë, nëse Perëndia e vesh në këtë mënyrë barin që sot është në fushë dhe nesër hidhet në furrë, sa më tepër do t'ju vesh juve, o njerëz besimtar. Dhe ju mos kërkoni çfarë do të hani ose do të pini dhe mos jeni në merak, sepse kombet e botës i kërkojnë të gjitha këto, por ati juaj e di që ju keni nevojë për. Përkundrazi, kërkoni më parë mbretërinë e Perëndisë dhe të gjitha këto do t'ju shtohen. Mos kini frikë o tufë e vogël, sepse ati juaj i pëlqeu t'ju jap mbretërinë. Shitni ç'të keni tuaj dhe jepni lëmosh. Bëni për vete kuleta që nuk vjetërohet. Një thesar të pashteshëm në qej, ku vjesi nuk afrohet dhe penja nuk bret, sepse atje ku është thesari juaj, atje do të jetë edhe zemra juaj. Vini re diçka që pikërisht me vargun 20 do vinë një ditë që neve të gjithë do të përballemi me Perëndin, do të vinë përpara Perëndisë. Ne nuk, mase nuk me jetën tonë, me punën tonë, ne mund të arrijmë shumë gjëra fizike. Mund të jemi të mbarë. Edhe themi, e siguruam jenë. Pasha. Por Perëndia kur të vim të gjithë përpara Perëndisë, Perëndia do na thotë, o i pamand. Kur ne vim përpara Perëndisë dhe nuk kam më kthim mbrapa, çfarë do dëshirojmë ne që të dëgjojmë nga Zoti? Besoj që asnjëri prej nesh nuk do dëshironte këtë fjalë, këtë lloj thirrje, këtë lloj t'i vesh gishtin në kokë, themi ne. Sepse atëherë në ato momente do të jetë tepër vonë. Gjithë secili prej nesh i druhet frikës dhe i hyn frika kur me gjëra, qofse ju mund mendoni për atë problem që gjithë secili prej mund të keni. Edhe por mendoni këtë pra, për problemin, për shqetësimin që ju mund të keni në këto moment. Edhe vim dhe e qajmë përpara Perëndisë, mund ta kemi qarë, apo mund të jemi lutur. Edhe Zoti që thot, ki besim tek unë. Ne, si qenie njerëzore që jemi, nuk na qëndron truni aty. Apo jo? Që të themi, ki besim edhe prit. Po iku ka, po e ken Tereziti, po kështu, po është edhe shumë shqetësime të tjera që mund na vinë. Ne nuk qëndrojmë aty. Aq sa Perëndia i do nuk i desha unë, fëmijët. Perëndia i do më shumë fëmijët, dhe Perëndia do të siguroj për ta. Perëndia do t'i ruaj, Perëndia do t'i mbrojë. Ne mund ta kujtojmë edhe t'ia themi pikërisht këtë gjë. Po prap truri jon vazhdon, punon, shqetëson. Edhe ajo çfarë neve duhet kujtojmë me gjithë secilin, edhe them le t'ja kujtoj vetes time në këto momente për shqetësimet, për ato bubëgjelet që na ngrihen në kokë dhe na mërzisin dhe na acarojnë, është që Perëndia është në kohë. Perëndia
ka diçka të rezervuar për ne. Ne shpesh herë kënaqësinë tonë, edhe më besoni është për të gjithë ne, shpesh herë kënaqësinë tonë, suksesin tonë e kërkojmë këtu në tokë. Edhe ajo ku është problemi jonë është që ne gjithashtu kë quajmë neve të suksesshëm. Shpesh herë ne suksesin tonë e masim me para, me shumën parash. Kur dikush është i suksesshëm, sa gjendje ka në llogari, sa shtëpia ka, sa makina ka, sa gjëra ka e kështu me radhë. Ne nuk e quajmë sukses dikush që është i suksesshëm në fushën e vet, në punën e vet, që e ka arritur me, le të themi, me zotësi, e ka bekuar Zoti që ta bëj punën ashtu siç duhet. Ne po nuk mori e sa lek merr, një ndjekje, një të gjurmosh lekun, shpenzimet që ti bën, si harxhon ti parat, aty është dhe zemra jote, me gjërat e ditës, gjërat ditore. Të thuash ti po ja pas aty është. Mund të jetë me rrobe, mund të jetë për shembull janë ca që kanë qef telefonat, ë gjërat e shumë të tjera. Aty është dhe ajo jotja, zemra jote. Thesari më i çmuar i zemrës tonë duhet të jetë Perëndia. Vëllezër, motra, miq, dashabirës, kudo që ndodheni, Perëndia është thesari i vërtet. Dhe Jezusi e thot në fund të kapitullit vargje 33 dhe 34. Është kuletën tuaj thot me thesare që nuk prishe, që nuk shkatërrohet, sepse ato janë të rëndësishme për neve tek Perëndia. Qofse neve nuk e mbushim pikërisht me këto thesare, të jemi të sigurt ne mund të largohemi, mund të zgjedhemi dhe të largohemi nga Perëndia fare. Nuk na pëlqen, nuk po shikojmë ndonjë bekim, ndonjë fryt nga Perëndia, çdo, ti lutem Zotit kot, nuk më ka, edhe shumë njerëz zëmrohen në këtë lloj mënyre. Çdo, ti lutem Zotit kot, ça të mirë kam pasur. Shkon në kish. Ja erdha në kish, ça bë? Dhani lek. Mund mos jetë paraje, mund të jetë diçka tjetër që na shqetëson edhe na mbërthen. Por Perëndia na thot ki besim. Prit. Një nga gjërat që unë e vërej tek fëmijët tani, Joeli që kemi më të madhin, duke menduar që ky kupton më shumë edhe mund të presi çik më shumë, nuk është e vërtetë. Thot Joeli desha këtë, prit Joeli që mund ta gjejmë më lirë, tani nuk është momenti, do ta blejmë një kohë tjetër, e pa të mbarojnë fare. Po si do mbarojnë me Joel, se është gjithë botën? Jo, për Joelin mbarojnë. E dua tani. Nuk e dim fjalën prit. Ashtu jemi dhe ne. Mund mos kemi kërkesat e një fëmije, por kemi gjërat tona që na shqetësojnë, që mund na kenë mërthy kokën. Ju lutem mos ngrini dorën si ky çuni këtu që tha, mësus, thuaj çika ta vllajt andaj tash gimin. Edhe ju do thoni, o ti si predikues i kishës që je, edhe që ke, le të themi, njori nga fjala e Zotit. Thuaj çik na ndaj çik me mua. Imagjino të shpenzosh kohën që neve të fokusohemi tek fjala e Zotit. Pra, mund të ketë diçka desha të them që mund t'ju zjej në kokën tuaj në këto momente, edhe nuk e di ku është e keqja. Ne mund të flasim sa të duam, po ai problemi që neve na shqetëson nuk lejon asnjë gjë tjetër që të hyj brenda. Ne duam atë ta zgjidhim. E duam tani. Ndaj dhe Perëndia e mbyll pikërisht me këto vargje dhe unë dëshiroj që ta mbyllim. Thot 32 deri në 34. Mos ke frikë o tufe vogël, sepse Ati tuaj pëlqeu t'ju jap mbretërinë. Mbretërinë, sepse Jezusi erdhi në tokë, vdiq, u ringja për ne, që ne mund shkojmë në mbretërinë e Zotit, duke besuar, duke u pagëzuar, edhe duke marrë dhuratën e frymës së Shenjtë, duke shkuar tek Perëndia, duke na marrë Perëndia
Mos kini frikë, thot. Mendoni që kjo është pasuri? Shitni ç'keni tuhen dhe jepni lëmosh. Kur thot këtë shitni, duhet kuptojmë diçka që Perëndia dëshiron që mos të jetë pasuria, besimi ynë, varësia jo. Që të themi, unë kam jetën të sigurt. Ti mund të punosh, mund të arrish diçka, ja e pas e jetën sigurt, doli i verdhi një pianec me shpejtësi aty, mori përpara, ose të latë paralizuar, ose farë. Pra asnjë prej nesh nuk e din. Edhe këtë thot mos vendosni këtë, është një lloj sikur ta shesësh, jepe. Sepse e vërteta është sot e ke, nesër nuk e ke. Se kush e ka marrë, sikur nëse neve do të bënim një llogaritë thjesht për 10 vite të fundit, sa para kemi shpenzuar, e kemi prishur neve. Kur i bjem kokës neve kurse, të kisha ata lego që i kam harxuar shumë, çfarë të kisha bërë. Ta kisha mbledh mandit, kisha kursy sa më shumë, sa duhet të fokusohemi tek bëni pra për vete kuleta që nuk vjetërohen, një thesar të pashtershëm në qiell, ku vjesi nuk afrohet dhe tenja, edhe Perëndia ynë që neve e dim po flet për gjëra shpirtërore. Zoti ynë na don, edhe na don aq shumë sa dha jetën e tij për ne. Sepse atje thot, atje ku është thesari juaj, atje do të jetë edhe zemra juaj. Pra, ku jeni ju më shumë të shqetësuar në këtë moment? Unë besoj që një nga shqetësimet dhe një nga dëshirat e juaja të zemrës është që juve jeni sot këtu dhe jemi bashkuar gjithë bashkë për të adhuruar Zotin pikërisht për këtë. Sepse ndonjëherë problemet dhe shqetësimet e ditës ndaj mbysin këtë lloj dëshire për të patur, për të fituar këtë lloj, le të themi, pasurie, këtë lloj thesari shpirtëror që vjen vetëm prej Perëndisë. Por le të luftojmë së bashku pra që mos të largohemi prej Perëndisë. Perëndia është i mëshirshëm, i hirshëm, i dashur. Perëndia është një Perëndi i një mundësie tjetër. Unë besoj vetë personalisht, përderi aq kohë sa ne marrim frymë dhe jetojmë, Perëndia na ka dhënë një mundësi tjetër që të jemi bashkë